Këngëtarja Adelina Ismaili në vitin e ardhshëm pritet që të bëjë 30 vjet karrierë në skenë dhe tani më ajo ka filluar që të përgatitet për surprizat e radhës. Madje për këtë këngëtarja është duke u përgatitur gjatë gjithë këtij viti. Ende nuk dihet se cila do të jetë mbefasit e Adelinës, por burimi thotë se një përmbledhje hiteve të saj do të vinë në një CD e që nuk përjashtohet mundësia që ajo ta realizojë edhe një film. Pas tërë këtyre surprizave, nuk do të mungojë edhe ftesa për një aheng të madh që këngëtarja do ta bëjë në Prishtinë ose mbas edhe në Zvicër, ku jeton me burrin e saj Val Krasniqin.